është humbje kohe. Silvana Bushati zbulon shifra sa paguen volejbolistët në Shqipëri. Me aq lek sa marrin në muaj nuk blejnë dot as atletet. Volejbolistja Silvana Bushati pyetjes nëse ka perspektivë për ata që duan të bëhen sportist, ju përgjigj me jo, duke thënë se sporti në përgjithësi nuk është në ditët e tij më të mira. Në Shqipëri, unë nuk do t'ja jepja vajzës time volejbolin, me dëshirën time jo. Ajo e do shumë volejbolin se më sheh kur luaj, por jo. Me dëshirën time jo. Ajo e do shumë volejbolin se më sheh kur luaj, por jo. Për mua është humbje kohe, nuk ka asnjë të ardhme, asgjë. Nëse do t'i përkushtohemi 100% volejbolit, nuk do të ketë mundësi të bëj diçka tjetër për veten, por edhe të ardhurat, të luash për 250.000 lekë në muaj nuk ja vlen. Të jem e sinqert, flas sepse e dua shumë sportin me gjithë shpirt, por me një rrok të till sa nuk kanë mundësi të blejnë as atletet, më vjen keq të luaj, ka shumë nevojë për mbështetje, ka thënë ajo.